Banorët të shumë të bashkisë Dropull u udhëtuan drejt fshatit Dervicianit, duke u përgjigjur ftesës për të festuar fillimin e Kreshmës ortodokse. Karnavalet tradicionale dhe lojrat me balona ishin dy rritet që u kultivuan në sheshin Konstantinos Mitsotakis. Ringjallja e rritit karnavaleve në bashkinë e Dropullit ka filluar pas viteve 2000. Në fakt, është një rrit i vjetër, i cili zhvillohet kryesisht para vitit 1967, sidomos para luftës së dytë botërore. Banorët e moshuar në Dervician dhe në Dropull kujtojnë kohën e zhvillimit karnavaleve para vitit 1967, ku ishte edhe momenti i ndalimit me ligj, i besimit dhe predikimit fetar nga ana e sistemit totalitar. Karnavalet në Dervician ato vite i mbaj mend shumë mirë. Isha në një moshë që kuptoja. Edhe kuptova këtë gjë që çdo gjë në jetë mund të ndryshoj, po zakonet nuk ndryshojnë. Ato janë mbajtur nga gjishërit tanë, i kemi mbajtur dhe neve dhe do ta lëm t'i kenë edhe breziri. Karnavalet në ato vite unë i kuptoj kështu. Atëherë i quanin prosopja në gjuhën greqishte, se çdo njeri vinte nga një maskë në fitir. Çfarë maskash vinin? Çfarë të kishin, ca e bënin me letra, me karton, me lloj e bënin njerëzit vetë. Si visheshin? Visheshin, njeri vishe i plak, me të zeza, litë dhe shamin e bardhë, edhe tirë të leshin. Tjetri vishe si fermier, tjetri vinte ato zilet në mes, edhe tundej dhe ato kërcasin edhe buqitnin zilet, edhe populli rreth pjacës, qeshte dhe gëzonte. Dhe këndonin, dhe këngës satiritke, edhe mesaze kërcenin, dhe kështu kalonte një natë e tërë. Aktiviteti i dytë u zhvillua pikërisht ditën e fillimit të Kreshmës. Dita e parë e Kreshmës filloi me një aktivitet ku janë pjesëmarrës nxënësit e shkollave publike në Dropull, ndërsa Kryepleksia e fshatit Dervician organizon një drek me ushqime të cilat përmbahen në menun e Kreshmës. Në ratë parë ju urojmë gëzuar Kreshmës që zgjat 20 ditë për të argjerimin e Pashkës. Dhe çdo vit Kryesia e fshatit, në bashkëpunim me bashkinë Dropull, bëjmë këtë tip feste që fillon Kreshma për 20 ditë që thamë. Dhe neve kështu e kemi gjetur, kështu vazhdojmë dhe do ta mbajmë gjatë gjithë kohës që jemi këtu për të mbajtur traditën dhe kulturën tonë. Kryebashkiaku Dimitra Aktoli ishte prezent në zhvillimin e dy aktiviteteve, ndërsa përshëndetjet të pranishmit gjatë natës së parë. Festës ju bashkuan edhe vizitorë të ardhur nga Larisa e Greqisë, të cilës shijuan edhe gatimet tradicionale të zonës.